unde mă ia la nușa? Mergea castra. Ce arge o castra? Vând de cui? De nână. Ce taci oameni într-un nână? Vale. Ia, stărgiușa. Ane. Ane. Ne kemi ardhur të qyteti Anesa Alanës. Dhe do të ergojmë të gjithin, pak e nga pak. Më thot Alana, nuk do të flasra i shumë. Se nuk e nga Gjirokastra. Mirë mojti që e nga Gjirokastra. Më thua një qik, si është këj qyteti, qa ka këj qyteti, qfar e rëmban këj qyteti? Era më mirë që më duhet më një qytet, a gjallë. Era gjallë. Era gjallë fshati, më banë Gjirokastra. Era është mirë. është e mirë, është shumë e mirë. Tani më banë, nga parfumirë më banë e Rudin. Nga parfumi i manera Rudin, po pa parfumin tim, ki qytet manera Gjalp, qyteti Gjirokastrës. Era manera Lule. Manera Lule. Me zi po presim, t'ju ftojmë në Gjirokastër. Në qytet që e duam shumë. Po më tjegu, kaldrëm, më kaldrëm, ane më ane. Po mi Alan. Sa ka një tuar edhe ta nuk mund të vinë se korona. A, është e vërtet. Ta ka që nuk mund të vinë se është korona, po pak të shkoronës, se këtë në këtë qytet nuk ka asnjë, po asnjë. Deri sot të paktën që jepet emisioni. Dhe është i pastër sa më s'ka. Andaj e sugjerojmë këtë qytet. Alana! Zbrit, biri. Zbrit. Uj, kemi kalan atje nga mbas. Do ikim të kalaja? Po, do ikim të tregojmë me kalan. Nuk të besoj. Nuk më beson. Mirë, do tregojmë në fillim këtë hotel fantazin, që që ka ta mam fantazi, të hotelin ku do flem ne të dyja sot, edhe pastaj nesë shojmë e bëjmë. Qa do të regojmë? Do jim të nëna nesë. Upa. Tavan lulesh te hotel Gjirokastra. Kur të vish në Gjirokastër, ajde pa tjetër këtu. Unë kam ardhur, ka ca shumë vitet shkuara, po shumë vitet shkuara, dhe kam rënë një mëngjes që më ka ngelur në mëndë. Pra ndaj erda prap sot, erda që ta pi kafe në këtu. Këtu në kishin këto lullet, po ishte për sëri kaq bukur. Mirë më gjesi, mirë më gjesi e dashur. Këtë po thosha që unë kam qënë këtu dhe më kanë ngjeru në mëndje. Po nuk ishte ti? Ishte mamin, tani mami është qik pa ashtu, pa qef edhe jam unë. Osta të mirë që e ke mamin. Falem derit. Petua dhe mami të tëndë më këthuen mua këtu. Falem derit. Unë vetëm t'i shofë dua sot, sepse jam për bërek të premto, ja? Po vetëm t'i shofë edhe njerë petua dhe të tua edhe kafen s'kam birë, kafen e mëngjezit. Kafen dhe petua. Falem derit. Ja këshu janë në Gjirokastër, gati të presin. Të jetur të presim. Ka njerëz që mendojnë që në Gjirokastër vi vetëm të huajt, se kanë gabim. Të huajt të din që është më e mira jonë. Po tani është koha më e mirë për ne që ta njohim Gjirokastër. Hotel me hotel, sokak me sokak, rrug me rrug, mace me mace, petu me petu.
shtëpi më shtëpi, muze më muze, është e gjitha që të pres ty këtë verë. E janë Gjirokaster. O, oh, qa më njësi që me erdi mua në Gjirokaster. Karkanaqet. Edhe të rënda filat. Po se ka mundi që vetëm këtu mbajnë ka shumë erë në berat. Dhe tani të solën më duket. Tani sa. Ja dhe petullat. Petullat e mamit. Të gjitha. Ju lumë shënduar. Nga kafe Gjirokastra. Mi mëngjes nga Gjirokastra me kafen e parë të mëngjesit. Që nuk të shijon më shumë se të kjo rrugica. Me diellë, me qershije, me lule, me reçel qershije, me mjalte, me karkanaqe, me trëndafila. E me qa nuk ka Gjirokastra. Ta mbush shpirtin, zemrën edhe syt. Gëzuar me kafe. Rudina. Ja dhe për e prend të su hap. E kem bërë gati zjarin? Po, e kem bërë gati që në mëngjes i çdo dit. Ua, bjure që ka kësot i kemi me se? Me spinaq edhe me gjiz, për edhe momentin. Edhe me gjiz. Shiko, se ju kujtoni që këto janë bjurek si çdo bjurek. Jo, ma jo, këto bjurekët janë 300 vjeçarë. Se janë modest Gjirokastri, do thonë 1903-shi aty. Unë fakt në 1903-shin fura thjesht Fura thjesht në 1903-shin është restauruar. Po pra, nuk po, është... Po, si fur është fur 300 vjeçare. 300 vjeçare, që kur është bërë bazari, është bërë edhe kjo fur. Kjo zjarë që shikoni atje ka 300 vjetë që ndizet në atë fur dhe bën byrekun më të mirë që keni provuar në njerë në Gjirokastër, në Sarand, në Korç, në Vlore, kudo. Dhe për më tepër, se ja mua në një më kujtonë fëminin në këzjarë, kur shikoja tava që futëshin ke fura e lagjes, po, okay. Po, zikundi nuk është ruajtur të tradita, nërsa këtu më kanë thëmë, tu në zonë muzeale, po, nuk ka i kur asnjerë tradita e furës, e pjekjeve të furës me dru, që nga byreqe që kanë gjellë tradit, që nga baklavat, mishrat në përdasma, baklavat për fund viti, që si edhe këtu akoma, po. Vazhdon akoma traditën. Ju shënduar që e mbani traditën. Shumë faleminderit. Po mua do më japësh të bërek? Dhe qoftë talëm pas brezit tek fëmijët tan. Edhe fëmijët? Po. Edhe fëmijët e vazhdojnë. Po, se se është lodhje e madhe të bësh kokën aty ka ajo furra. Tani pse nuk e bë ti bërekun apo s'është gati akoma? Do shuhet zjarri, do pastrohet furra, do i qen prushet dhe pastaj do futet tava. Dhe pastaj futet tava. Po për ti bërë me... Se ke në një formullë magjike ti këtu, apo? A, si e gjë, shumë e thjeshtë. Vaj, mi, e kryp,
Edhe produktet e tjera që janë spinaqi, mishi, qepa. Nuk kem ndonjë gjë që s'do ta tregosh domethënë. Jo, nuk ka asgjë. Ti është e fura e premtos në Girocaster. Më shumë është fura që i nxjerr greqet të shishme. Faleminderit. Ditë të mbarë dhe ushtofshin. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ano që ditë të mbarë dhe ju. Ja, ta ha jashtë më rekord pa. Kështu që kur të vish në Girocaster, më beso. Duhet të vish pa tjetër dhe fura e premtës, edhe ta ka fshosh të bërekon. Ishtë Girocaster, një çantë shpine, mere me vete edhe hec. Sokak më sokak, e qati më qati, që që do bëjmë në tani. Shtëpi më shtëpi do veni, të shpje kadarese, të shpje skëndulatve, zekatve, kus do veni. Do bëjmë gjithë rrugën që do bësh ti kur të vishë Girocaster. Hajde, më ndiqë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si jeni? Faleminderit. Më mban mend mua? Po, Rubina. Dhe fam, e mençur. Faleminderit. Të ka punë një libër atje në TVG, TVSH. Të ka pëlqyer libri im botimi jetën enciklopedi. Në Girocaster, si ke nga Girocaster asnjëherë, ë? Po, se është shumë e bukur. Të mos ke bukur, do kësha iku. Ku ka si Girocaster? Po thuaj një gjë këture të Shqipërisë që nuk vinë fare në Girocaster. Venë në Turqi, venë jashtë, thuaj të vinë këtu. E kanë në plan, po e vonojnë. Ku ka si Girocaster? Gëzohem shumë që do të akoba. Një është të mirë, një është të dashur, vëndi për sosu, i quditëshin në ndërtimin e tia. Gjithka, e kam pikturuar shumë e erë. Qa s'ke bërë për këtë qytetë? Qirke, pikturë, skulpturë, note, gjitha. Kur s'do të taroj qyteti? Faleminderit. Faleminderit juve. Respekte, respekte, faleminderit. Faleminderit. Apo e ti dhe të sokakut marve? Gjithmonë e kam pytur vetën. Qa duhet të ketë një sokak që të quhet i të marve? I kam dhënë shpjegimin që kam suar nga Kadareja. Ta them fjalë për fjalë, madje si ka thënë Kadareja për këtë qytet, për qytetin e ti, qytetin ku lindi. Qytet si kur ka dal nga ëndra. Nëse rëzohesh një rrugë, pa pritur përfundon në qatin e një shpje. Andaj janë të marrë këta njerëz, se janë hiperaktiv, janë super energjik. Edhe kjo është shtëpia e ati që e tregoj qytetin, se një qytet mund tjetë, po nuk u tregua, harohet. Kështu që duhet t'i falesh, duhet lutesh për Kadaren, duhet krenohesh për Kadaren. Djalin që lindi në këtë shtëpi, iku basi mbaroi shkollën e mesme, për të mos ikur kur. Jam e sigurt, nuk ka ikur kur nga këto dritare dhe nga kjo derë, ku tregoj Girocastrën edhe në përmjet Girocastrën gjithë botës. Thank you.
Gjithë me në këtë arenë në shpinë e ti në Tiranë, në Paris, në Izrael, po më vësoni emocionin që kam provuar këtu të shpia ku e ka lindur, se kam provuar as gjikundi. Dhe këtu me erdhen si në jehon të gjitha. Qa më kam thënë, qa kam gjuar, qa di. Për shumë dhe Robert Els, nga thënë e intervist, jeni me faqë që shkruani gjuën e Ismailit, Shqipen e Ismailit. Edhe unë këtë shkrova të kë libri i përshtypjeve, ku shqiptar të vegjër, shqiptar të rinjë i thoshin o yll. Yll është në fakt, yll i Gjirokastrës. Ku kam qenë në Berat, thosha, si se pati një kadare Berati që ta tregoj, Gjirokastra e pati këtë fat, edhe jo vetëm ajo, e pati gjithë Shqipëria. Ismail Kadare, lindi në këtë shpi, për të mos ikur asnjëherë, këto dritare, këto oda, këto gjithë shka, i mori me vete dhe i tregoj në mira faqe, në qindra libra, në mira gju, njeriu që na bën krenar, njeriu që e duam shumë, edhe që nuk ka si ta di sa shumë e duam ne. Kjo është shtëpia e Ismail Kadares. Kur të vish këtu, eja për kënaqësinë tënde, eja edhe preke, preke gurin, drurin, prek kujtimet, prek një kohë kur lindi Kadareja, Kadareja e madhe. Dyert e shpive të vjetra të Gjirokastrës, që ta marim mëndjen. Ky muzeu ku jam këtu është muzeu etnografik. Ky muze, bashkë me Shpinë e Kadares, janë nga më të vizituarit në Gjirokastrën, 28.000 vetë, bashkë të dy. Quhet muzeu etnografik, në fakt gjithë e din që është shpia e lindjes e Enver Hoxhës, dhe praktikisht gjithë huaj din për të parë atë. E mira është që historinë të mos e fshehesh, ta tregosh si të duash, varet nga koha, por të mos e fshehesh. Dhe gojë historinë tënde se përveç sa mëson edhe shet, edhe përfiton. Më thonë që turistët e parë nga Kosova jeni ju në Gjirokastër. Kështu ju thani ju pa, ju të reguan? Nuk e dini. Turistët e parë, në s'ka bufshë. Po që unë uroj të shtojni, sepse nuk e dini nëse e njojnë. Ju e kështë parë nga një Gjirokastër? Në Gjirokastër një, tira qytetet Shqipëris kemi qenë, duke si zakonisht është më ofër, në neve Shëngjini, Shkodra, Tirana, kanë qenë shumë të vizituar. Në është hera parë që povim në Gjirokastër. Fjetën në Gjirokastër apo diku tjetër? Jo, kemi që në Saran. Në Saran. Do kemi një vizit një orëshe. Me jeni me familjen, me zonjen, me djemë? Të dhe dy djemë. Që si kanë qef kamerat? Ikëm kamerat. Po në kufit, është e probleme? Jo, temperaturës dhe mon procedurat thjeshta. Të thjeshta. Kështu që... Jam procedura shumë të thjeshta për një uftim të pazakonshëm. Ju lutem, mos shkoni vetëm në Det, mos shkoni vetëm në Durrës, po e jani edhe në Gjirokastër, e di që të rinjtë, ja, për shumë, djemë të tu, qa duan? Duan kështu historie, muzeume, gurë, qytete? Për shumë, për shumë, realitet. Unë kam dëshirë që edhe ata ti duin këtu vendet e vjetra, muzeet, shpine Ismail Kadares, po për ata kanë ma
pak interesim. Është interesant. Ka gjë, ka për të gjithë. Ka këtu një zonë për të rinj, e ka një zonë për këtë historinë, e ka nga të gjitha. Gjirokastra i pret të gjithë. Prandaj, jeni ku jeni në Kosovë, në Maqedoni, ku do jeni shqiptar, nga do, e janë Gjirokastër. Shi. Tu jam në Çajup. Po. Po haja këtë Çajupi këtu. Ke qenë në Çajup? Ja, unë shkova për të parë. Gjirokastra. Ja, kështu do shikosh javës tjetër. Javës tjetër do shikosh Gjirokastrën këtu, këtë televizori shtëpisë. Mirë. Bar kafe Çoçoli. Ke hapur këtë kafe në të pazarit. Qimoshuar? 82 vjeç. O, ju Gjirokastrita se sa tregoni, ju Gjirokastrita se sa tregoni. Edhe neve thuaj. Seri ju Gjirokastrita. Edhe un, jam nusër në Gjirokastër, edhe un. Ja, dhe shtë pjesë dhe katër, e? Ja, mirë se ju gjej. Mirë se ju gjej. Respektojmë këto. Po e keni bërë shumë të bukur, e keni bërë më të bukur më duket. E keni mbjell me lule, unë kam shumë vite pa ardhur. Baba ishte atere, bëm një emision të bukur. Po ka shumë lule s'ka pasur, pjesë e katë. E keni bërë bujtina, apo vetë muze është? Po është vetë muze dhe kujdesën mikët e mi, kushërin të mi, po shdo gjithë këtu. Tu nuk jeton njeri? E keni vetëm për miq që vin pa fund. Po, po. Vetëm për miq. Ja keni vënë edhe çmimin tani me bilet. Po, çmimin sa kurrë ne. Ëh. Atë kësaj me kanë qeveria. Qeveria. Po qeveria ju ka ndihmuar çka rregulloni apo vet? Nuk besoj se ka ndihmuar. Po gjë është bë vet. Ja shtë pjesë e katëve, kartolina e Gjirokastrës. Me këto trëndafilat e bardhë, më duke se lunet i keni shtuar tani, më duke. Janë shtuar vetë. Ka qënë, ha? E, po, nuk e di, mua më duke të më e bukur. Se kanë kaluar vite që kur kam qënë, unë. Vite shumë. Unë kam ndryshuar shpjes dhe katëve, jo. Jo. O, sa të bukur e keni këtë shpi. Qedo? Jo, s'ka qedo. Se mos vjen e Gjirokastër, e nuk vjen të shpjes dhe katëve? X. Kotë, pasaj kotë që ke qënë, kotë. Kotë, është si vera shpijet e kafe. Sa vete? E zbukurohet për shumë. E përësën me mire që janë më tepër. Kjo të shkallë në zekafe. O të jetu e në Gjirokastër, ku që kësa elegante do isha. O këtu, qash? A ti më dhërë, a ti është kotufë. Bistë dhe katër, atje më gëzdu e kotufu i pasajt. Kotufu pasajt? Po pse rrit e pasajt tu? Atje më, atje rrit e pasajt të shkojt e shdoj gjithë të tia prona dhe tia. Shkojt të prona? Po. Po unë dhurë ka? Po, ju me zonë më dhurë e dhe ndjeni sa më këtë në jere, ju me si zonë dhe katër. Asta, bukur më atë. Shijoj e dhe një. Aha, si zonë dhe katër, si nuse Gjirokastrës. Po, si nuse Gjirokastrite. Si nuse Gjirokastrës, si nuk po ndihem këto. Dhe ti qash pak bukura? Sa po merdi në celular, nërsa kështë treguar pak Gjirokastrën në Instagram, e thosha jam marosur pas Gjirokastrës, Mina nga Gjermania më shkryti je në qytetin tim. Në qytetin, ku që atit një ajë si shishe i qumshti. Të luda mi jep një puthje fruturake se më ka marrë mali. E puth Gjirokastrën, Mina, edhe për ty. Thank you.
gjithsa histori, e, mirë bën të ulesh atë pushosh pak. Po problemi është që unë nuk ulem në përkari këtu në Gjirokastër, po jam marrosur edhe unë, ulem në përçatira. I kam marrë çatit me radhë. Dhe kjo çatia këtu, e di pse jam ulur? Jam ulur që ta oshafin. Po më vjen një oshaf. Ah, faleminderit. Ndodhin këto gjëra, të bien lugët kur do të hash në... Do përsillesh një lugë tjetër? Ropsh, faleminderit. Sa të më vi luga tjetër, po ju pa, tregoj pak historinë e oshafit. Nuk është kompost të kumbullë, siç mund ta dini gabimisht, oshafi i Gjirokastrës është qumësht dele me fik. Në piksen bashk edhe bëj një gjë që nuk kam fjalë të ta tregoj, por do më shikoni kur ta ha. Edhe do vini ta porosisni, këtu ke kodra mbase, te fantazia, kudo, kudo ka në Gjirokastër, dikur kishte vetëm tek hotel turizmi i qytetit. Tani e bëjnë të gjithë. Unë e provova te kodra dhe këtë dua t'ju tregoj. Ja dhe luga. Po pse morë dy ti? Do më shoqërosh? Dhe kjo është e bukur e këtij qyteti. Mund ta hash oshaf në majë çatis, dhe askush mos mendoj që je i marr. Po dhe për mendoj, nuk ka problem. Nuk ka shije si kjo. Ndërre që thonë është qullë, është sulti jashtë. Ndërre që thonë, është oshaf Gjirokastre, bëhet vetëm këtu. Eja provohet, ngele shpa mëndë, e të marrë që atit me ratë, që bëjunë.